Buxheti që ne po paraqisim përpara jush sot për aprovim në këtë mbledhje të fundit të vitit, përpara fillimit një viti të ri, edhe në përmbushje detyrimit ton që të mos e lëm Tiranën pa buxhet nga data 1 janar, është ndoshta buxheti më ambicioz i Bashkisë Tiranës për vitesh. Dhe këtë e them jo vetëm për faktin se territori nën varësinë e bashkisë është 25 fishuar dhe Tirana tashmë ka 1 milion banor, por edhe për shkak të një sërrisisht që ai sjell për sa i përket menaxhimit financave të qytetit ton dhe cilësisë shërbimeve publike në Tiranë. Për herë të parë, Tirana do të ketë një buxhet prej 120 milion dollarash. Në ndryshim nga viti 2014, ku parashikuan 69 milion dollar të ardhura dhe u mblodhën vetëm 46 milion, apo viti 2015, ku parashikuan 74 dhe u mblodhën vetëm 40 milion dollar, në vitin e ardhshëm ne do të kemi një buxhet prej 120 milion dollarash për kryeqytetin e shqiptarëve. Synimi parsor i këtij buxheti do të jetë ta rikthej Tiranën në një qytet të jetueshëm, në një qytet të pastër dhe të gjelbër, ku rrugët nuk janë mbushura me gropa e ku trotuarët nuk janë zaptuar apo të pandriçuara, ku transporti publik është i shpejtë dhe cilësor, ku shërbimet janë gjithpërfshirëse, ku jeta kulturore dhe artistike është e larmishme,